Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka bllokuar 27.642 tonë produkte të pasigurta në Fier, Korçë, Durrës dhe Shkodër, teksa ka mbyllur 2 biznese private, si dhe ka gjobitur me 3.5 milion lek tre të tjera për shkak se nuk plotësonin kushtet e nevojshme. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit bllokon 27.642 tonë produkte të pasigurta në Fier, Korçë, Durrës dhe Shkodër. AKU-ja ka ndëshkuar me 3.5 milion lekë gjop tre subjekte ku u gjetën produkte dhe për dy prej tyre ka vendosur dhe mbylljen e aktivitetit. Nga kontrollet ka rezultuar se një ngarkesë me produkte importi dhe disa subjekte nuk përmbushin kërkesat ligjore të sigurisë ushqimore. Më konkretisht, një subjekt në Korçë me aktivitet prodhim, përpunim, ambalazhim, etiketim të salcave të ndryshme dhe produkteve me origjinë të u konstatua se pasi kishte aplikuar për të pajisur me licencë për kace, kishte vijuar aktivitetin pa marrë miratimin, si dhe pjesërish pa sistem gjurmueshmërie. U evidentua njësër produktesh lënde parë të cilve u kishte kaluar afati i përdorimit, si dhe produkte me etiketa të panotifikuara nga ana e AKU-s. Subjekti me aktivitet supermarketi në Çerm të Fierit ushtronte aktivitetin i pa pajisur me licencë për kace, pa sistem gjurmueshmërie dhe pa plan manualin e vetkontrollit. Ditën e djeshme në pikën e inspektimit kufitar Durrës nga ana inspektorëve të AKU-s u ushtrua kontroll në një ngarkesë me sasi totale 27 tonë mishpule me origjinë nga Brazili dhe destinacion Shqipërinë, e cila rezultoi se nuk plotësonte kërkesat ligjore të sigurisë ushqimore, pasi kishte mangësi në dokumentacionin shoqërues. Për rrjedhoi, u arrit në përfundimin se ngarkesa me produkte importi është i pasigurt për konsum njerëzor dhe u vendos kthimi i saj në vendin e origjinës. Subjekti me aktivitet njësi prodhimi, tregtim buke dhe mëngjesore në Bërdis Shkodër, inspektuar në kushtet e flagrancës, ushtron të aktivitet i paregjistruar në QKB, pas sistem gjurmueshmërie, si dhe në kushtet e papërshtatshme higjienosanitare.